Mirëmbrëma shikues të Radio Televizionit Shqiptar. Ja ku ritakohemi së bashku si çdo të hënë dhe të enjte në orën 21 live me ne dhe ekonomia. Sot në pjesë të parë të emisionit do të flasim për zhvillimin e infrastrukturës së hekurudhës në Shqipëri, ku së fundmi Bashkimi Europian ka akorduar një fond prej 700.000 eurosh për të le të themi standardizuar jo vetëm transportin hekurudhor, por edhe cilësinë e arsimit për të gjithë ata të cilët do të kenë mundësinë që të punojnë në këtë sektor. Ndërsa në pjesë të dytë do të flasim për arsimin profesional, ku së fundmi Ministri i Ekonomisë, Inovacionit, Blendi Gonxhe ka njoftuar se në muajin korrik do të hapen regjistrimet për arsimin profesional dhe do të jepen mbi 2500 bursa studimi, por cili do të jetë tregu i cili do të ngjallë më shumë interes dhe cilat do të jenë kategoritë e të rinjve që do të përfitojnë nga këto bursa, do ta diskutojmë vetëm në pjesë të dytë. Si fillim ndjekim insertin përgatitur lidhur me zhvillimin infrastrukturor në Shqipëri dhe më pas kthehemi në studio për ta diskutuar së bashku. Me tre projekte në zbatim, sektori hekurudhor ishte në qendër përgjatë vitit 2024, ndërsa viti 2025 pritet të shënojë avancimin e tyre, si dhe nisjen e projektimit për tre linja të reja, duke synuar ringjalljen e transportit me tren për qytetarët dhe mallrat. Projekti më i avancuar është linja hekurudhore Tiranë-Durrës dhe ndërtimi i degëzimit të ri drejt aeroportit të Rinasit. Deri në fund të 2024-s, volumi i punimeve arriti në 80%, ndërsa u siguruan fonde edhe për ndërtimin e 8 stacioneve të kësaj linje hekurudhore. Bashkimi Evropian do të ofrojë 700.000 euro për të mbështetur linjëzimin e sistemit hekurudhor shqiptar me standardet europiane, forcimin e institucioneve përgjegjëse për menaxhimin e hekurudhave dhe trajnimin e punonjësve. Së fundmi, BE në bashkëpunim me qeverinë shqiptare kanë hapur një tender për të mbështetur zbatimin e legjislacionit të Bashkimit Evropian në sektorin hekurudhor shqiptar përmes krijimit dhe ndërtimit të kapaciteteve të autoriteteve dhe sistemeve të kërkuara hekurudhore. Objektivi i kësaj kontrate është të kontribuojë dhe të ofrojë mbështetje për sektorin hekurudhor shqiptar, me qëllim përafrimin e politikave dhe legjislacionit të Shqipërisë me atë të Bashkimit Evropian. Gjithashtu, të ndërtohen kapacitete administrative për zbatimin e plotë dhe në mënyrë efektive të politikave sektoriale dhe legjislacionit të miratuar. Do të ofrohet mbështetje në hartimin e kuadrit ligjor hekurudhor në përputhje me legjislacionin e BE-së, përmirësimin dhe forcimin e kapaciteteve institucionale të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, si dhe autoriteteve të tjera hekurudhore shqiptare, përmes aktiviteteve të ndërtimit të kapaciteteve, me fokus të veçantë në përafrimin dhe zbatimin e acquis të BE-së. Bashkimi Evropian do të ofronte 700.000 euro duke përjashtuar këtu TVSH për zbatimin e këtij projekti përgjatë 15 muajve. Pavarësisht se dy kompani prezantuan ofertat e tyre, tenderi u mbyll pa fitues, kjo për arsye të tërheqjes ose mosplotësimit të kritereve nga ana e kompanive. Përmes planit ekonomik dhe të investimeve për Ballkanin Perëndimor 2021-2027, Bashkimi Evropian ka zhvendosur një pjesë të fondeve në drejtim të zhvillimit të transportit hekurudhor në rajon. Korniza e investimeve Ballkanit Perëndimor parashikonte rehabilitimin e 11 hekurudhave përgjatë korridoreve kryesore në periudhën 2024-2030, rreth 196 km në Shqipëri, 192 km në Serbi, 101 km në Kosovë, 88 km në Maqedoninë e Veriut dhe 74 km në Mal të Zi. Infrastruktura në Shqipëri është në zhvillim, ndaj dhe Bashkimi Evropian ka akorduar një fond prej 700.000 eurosh kështu për hekurudhat. E unë kam kënaqësinë të diskutoj për këtë çështje në studio me Sadidin Çelikun, ekspert në fushën e transportit. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Në vëmendje në fakt kanë qenë hekurudhat në Shqipëri së fundmi, duke marrë në konsideratë jo vetëm atë e cila do të na lidhë me Kosovën, por gjithashtu edhe ajo e Durrësit është një tjetër projekt interesant dhe që pritet në fakt që të realizohet së shpejti, e së fundmi Bashkimi Evropian ka akorduar një fond të konsiderueshëm lidhur me hekurudhat në Shqipëri. Si pritet që të ndikojë ky fond? Po, hekurudha në fakt deri para 2 vjetësh nuk ka qenë vëmendjen e Bashkimit Evropian. Sepse nëse do kthehemi mbrapsht në kohë, në vitin, nga viti 94 e pas, ishte nisma e Bill Clintonit, domethënë e korridorit 8, që parashikonte zhvillimin e tërësisë të transportit. Përveç naftësjellësit, gazsjellësit, aeroporteve dhe porte, kishte hekurudha prioritet në atë kohë. Po të fillu dhe të financonte SHBA-ja në atë kohë. Pastaj pati një heshtje, me sa duket pozitat gjeostrategjike, domethënë ndryshuan në Europë, dhe ata nuk ishin të interesuar të mbështetshin hekurudhën shqiptare, sepse nga njëra anë ne ishim të interesuar për korridorin 8, Turqia për korridorin 4, 10, 12, Greqia të 10-in, Serbia po prapë të 12-in, e kështu me radhë, nuk ishin interesuar, dhe kështu mbeti. Meqenëse hekurudha kërkon fonde të mëdha, mhm. nuk bëhet fjalë për aq fond sa the ti, domethënë shumë herë më tepër se aq, u la pas dore sepse qeveritë shqiptare njëra pas tjetrës nuk kishin fuqi ta financonin, por dhe nuk ishin shumë komod me për të marrë kredi në, nga bankat e tjera. Me sa duket, pozicioni politik, konflikti i Rusisë me Ukrainën, bëri, domethënë, e futi në fokus zgjerimin e Bashkimit Europian. Mhm. Dhe në këtë kuadër, një nga masat ndër të tjera, ishte edhe mbështetja e hekurudhës. Mhm. E, ndërkohë në fakt, ky projekt së fundmi, ose ky fond i akorduar së fundmi synon jo vetëm standardizimin e infrastrukturës në, në hekurudhë, por gjithashtu dhe standardizimin e të gjithë atyre punonjësve të cilët do të kenë mundësinë që të punojnë pranë këtyre sektorëve, le të themi. Kështu që me sa duket me këtë standardizim që Bashkimi Evropian kërkon që të ndodhë në Shqipëri, duket sikur jemi një hap më pranë tyre, apo jo? Po. Deri diku po, sepse bëhet fjalë deri tani për rrjetin hekurudhor. Mhm. Nuk bëhet fjalë për hekurudhë. Rrjeti hekurudhor do kërkojnë shpenzime shumë më tepër, domethënë elektrifikimi i hekurudhës, po mjetet lëvizëse kryesorja. Hekurudha do vagona mallrash, do vagona pasagjerësh, do lokomotiva dhe këto kushtojnë jashtë mase. Asgjë nga këto nuk janë planifikuara në, në fondet, jo vetëm BE-së, po dhe fondet e buxhetit të shtetit. Nuk janë planifikuara dhe ato kushtojnë shumë. Është e vërtetë që ne po shkojmë drejt standardizimit, kodi hekurudhor është bërë me kohë, Domethënë edhe pak a shumë ne kemi të njëjtin kod hekurudhor me vendet e Bashkimit Europian, mhm. sepse pjesë nga ato kode kemi marrë, por them që hekurudha i përket deri në vitin 2030 nëse do të mund të bëjmë ne diçka. Nuk kemi gjëra të shpejta. E shpejta është vetëm jetë vetëm kjo Rinas Durrës Rinas Tiranë, mhm. po dhe kjo mjetet lëvizëse deri në këtë moment që po flasim bashkë, mhm. Nuk kanë marrë fare, nuk kanë importuar. Domethënë, vërtet do jetë me 2 deri në 3 vagona, se aq nevoja ka për momentin, po ajo do lokomotivën, do vagonat e udhëtarëve, kështu që jemi në pritshmëri, domethënë, të standardit. E sakaq nga ana tjetër, si pritet që të ndikojë, le themi, ky linjëzim me standardet europiane në rritjen e tregut të mallrave dhe shërbimeve, sikurse ju e Po. E cekët pak. Duhet pranuar një fakt që edhe më vjen keq që s'është analizu ndonjëherë, unë në shkrimet e mia kam, kam thënë në libra e këtu, po zëri nuk, nuk para dëgjohet. Po vetë janë miliarda dollarë dëm ekonomik që buron nga transporti rrugor. Se duke, duke e bërë me transport rrugor të gjitha importet, apo dhe mhm. eksportet, Ka humbje kolosale, humbje, domethënë që kapin vlera miliarda, duke pas parasysh 30, do të tre dekadat. Mm Sepse s'kemi pasur hekurudhë. Hekurudha ka kosto shumë më të lirë, edhe po aq më të lirë ka transport detar. Po, kjo sigurisht do të ndryshojë gjithë fizionominë e biznesit të ekonomisë shqiptare, sepse do fillojnë mineralet të bëhen me hekurudhë, fruta perimet me hekurudhë dhe gjithçka tjetër. Por, them që ka kosto të mëdha, se për shembull po marrim rrugën Durrës Gjakovë, mhm. ka kosto shumë të lartë, shkon gati 3 miliardë e gjysë. A do të ketë në fakt, le themi, një tërheqje të më shumë investimeve nga Bashkimi Europian, pikërisht pas, le themi, ezaurimit të këtij fondi, të vënë në dispozicion? Sigurisht që do ketë, Do ketë, domethënë, hekurudha dhe ashtu si është ideu, me një fjalë që do jetë elektrike, me, me shpejtësi 80 deri në 120 km në orë, do të jetë shumë efektive, do të ketë efektivitet e rentabilitet, do të japi, do të japi, në, do të japi goxha ekonomisë shqiptare. Mm -hmm. Dhe ndotja e mjedisit e janë shumë faktorë që e bëjnë hekurudhën të japi prioritet. Sepse llogarit mbi 10.000 kamiona që ka Shqipëria, që domethënë shkaktojnë gaza të tmerrshme, dioksid karboni. Mm Domethënë, ato, këto lloj transporte që reduktohen edhe i shtohet hekurudhës, që është transport i pastër. Një pjesë e rëndësishme e, e pikës në të cilën është mbështetur ky fond i akorduar nga Bashkimi Evropian është dhe trajnimi i punonjësve. Sa i rëndësishëm është trajnimi i punonjësve në, në këtë sektor? Po kryesisht në këtë trajnim i punonjësve do jenë këto mashinistat, i themi ne. Mashinë quhet lokomotiva. Mm -hmm. Mashinista. Ata po, se ajo garda vjetër ka ikur, ka dalë pensione, nuk para ka më. A kemi në fakt në treg për të, për të implementuar në këtë sektor? Jo, për momentin nuk kemi, do duhet të trajnohen një pjesë mhm. nga këta, po dhe personeli inxhinierët teknik, domethënë duhet trajnohet. Cilat janë sfidat kryesore me të cilat Shqipëria mund të haset për t'u përafruar sa më shumë të jetë e mundur me të gjitha standardet që Bashkimi Evropian kërkon në infrastrukturën hekurudhore? Mendimi im është që të... Duke qenë se jemi nga pika zero. Kjo do një shpejtim të procesit. Mhm. Në qoftë se ne do ecim me këto hapa, domethënë, ndofta nuk kapim as vitin 2030. Mhm. Që parashikimi, 2030 e parashikojnë këto. Sepse nga llogaritë që bëj unë, duhen më shumë se 5 miliard euro mhm. që të, të funksionojë hekurudha. Atëherë fillon jep impaktin. Domethënë hekurudha, në eksport, importet, domethënë, edhe, edhe në tregun e pasagjerëve, që, domethënë, që do të shkojë 2.5 deri në 3 milion pasagjerë në vit, domethënë, duke pas parasysh edhe kostot e ulëta të, të transportit të udhëtarëve, mm do të ketë do të ketë një efektivitet të jashtëzakonshëm. Mjafton të përmendim, domethënë, shqiptarët e Kosovës që vinë me tren e ikin me tren, domethënë, është leverdi e madhe. Mhm. Pra ju mendoni që përpos anës ekonomike, e cila tani më ndoshta nuk do të ketë këtë dëmin të cilën ju e përmendët pak më herë, do të ketë edhe një impakt pozitiv edhe në industrinë e turizmit. Patjetër, domethënë, do ketë impakt pozitiv nga pikëpamja sociale, që njerëzit lëvizin me, me trena, Domethënë ashtu sikurse në gjithë botën, domethënë prioritet transporti hekurudhor, sot po bëhet çudia, për shembull, po marr Kinën. Mhm. Kina, domethënë, një zhvillim të, të jashtëzakonshëm, domethënë, deri në 600 km në orë, domethënë, shpejtësia e, e trenave. Por, kjo do, do, do marri kohën e vet, ke ne, mhm. sepse janë vepra arti, vetëm, vetëm ura janë 112 vepra arti. Do jenë tunele shumë. Domethënë, sigurisht që dhe në këtë aspekt kostoja do jetë A nga ana tjetër, do të kemi një rijetëzim, le të themi, të gjithë zonave në të cilat pritet që të kalojë kjo, të gjitha linjat hekurudhore që janë në projekte? Po, këtu tashi ngelet për të thënë, për shembull kjo ka një financim nga buxheti i shtetit për hekurudhën Rrogozhinë, Fier, Fier Vlorë, është në fazën e, e, e studimit të fizibilitetit, mm kur të japi përgjigje, domethënë studimi, atëherë do duhet të financohet, po do fond goxha jo, që të bëhet. Atëherë, them që gjithë pjesa, se Shkodra, Shkodra do bëhet pothuajse e re, gjithë hekurudha, mm -hmm. janë gjurmë të reja, mm -hmm. në me shumë vepra arti, tunele, por do bëhet, dhe në 2030, unë shpresoj që do bëhet. Edhe buxheti i shtetit nuk do jetë ky që sot, po do jetë shumë më i madh. E duke pasur kaq shumë fokus edhe në infrastrukturë, mendoni se këto projekte hekurudhore do të kenë më shumë në fokus transportin e mallrave apo atë të pasagjerëve? Të dyja bashkë, nuk ndahen ato, sepse thash, thash parë që transporti rrugor ha miliarda, mhm. ka hënë miliarda, domethënë, edhe edhe njerëzit për shembull nuk janë biznese, nuk janë ndërgjegjshme për shembull për të ndryshu. Domethënë, se për shembull mund të bëhen me transport detar, edhe mallin e marrin nga Durrësi në magazinë. Mhm. Duke pas parasysh evolimin e transportit, Në, në gjithë vendet e Europës, unë them që në transportin e mallrave do të kemi një, një, një boom, domethënë, në, në transportin e mallrave, sidomos miner, në, frut, në minerale e perime, në fruta perime. Pastaj, sigurisht që dhe pasagjerët, domethënë, kanë nevojë të, të, të udhëtojnë më komod. Sa gati jemi ne për të përqafuar, le të themi, këtë mënyrë transporti, ndoshta shumë të domosdoshme dhe shumë të nevojshme, duke marrë në konsideratë të gjithë metrat katrorë të Shqipërisë nga veriu në jug. Më vjen keq të them që akoma s'jemi gati. Nuk jemi gati akoma, sepse kërkon fond shumë, hekurudha kërkon fonde shumë, fonde të jashtëzakonshme. Përpos po, pjesës së po fondeve, bizneset, por edhe individët. Më, ashtu, domethënë, duhet një ofiqinë, një uzinë. Mhm. Një ofiqinë e madhe duhet, duhet magazine pa fund. Domethënë, siç ka pasur, kështu ka qenë hekurudha. Mhm. Me magazine pa fund, u shkatërruan, u prishën. Madje, prishën edhe shinat, i shitën për skrap në 97-ën. Mhm. Kështu që, them që avash avash do të bëhet, po deri në 2030 do kemi ato rezultate të para, Mhm. Do të kemi rezultatet e para, sigurisht pozitive, nuk diskutohet. Pastaj, hap pas hapi, domethënë... Ku qëndron Shqipëria në raport me vendet e rajonit dhe kë duhet marrë le të themi në konsideratë ose si një model me të cilën mund të përshtatet ose mund të përngjasojë në të ardhmen me të gjitha këto investime që pritet të ndodhin? Në vende të BE-së, domethënë, numrat 1, 2, janë Gjermania me Francën në mhm. transportin hekurudhor. Bile bile edhe po të shkosh në bibliotekë, të kërkosh materiale të lexosh, janë vetëm gjermanisht e frëngjisht. Mhm. Nuk ka në gjuhë tjera. E, kështu që ne shembullin e tyre nuk e arrijmë dot. Nuk bëhet fjalë, ne duhet të matemi me bullgarët, me rumunët, me këto. E, po meqenëse jemi të fundit që po e ndërtojmë, them që nga fundi do dalim të parët. Sakaq nga ana tjetër, një projekt kaq i madh në i shtrirë në disa degë, le të themi, pritet që të ketë impakt edhe në tregun e punës. Sa gati jemi ne për të mbështetur këto projekte me krah pune? Me krah pune, kryesisht do punëtorë, mm -hmm. thënë, hekurudha. Nuk do një shumë specializuar. Mm -hmm. Se një faturina, për shembull, nuk kërkon një specializim të madh. Apo një punëtor, për shembull, që, që mbush me lopatë, ato ballastat, ballastat janë ato çakulli që, domethënë, nuk do një kualifikim të lartë. Një dhe e dyta, duhet nuk, nuk do jemi në ato pozita që të mbajmë 5.000 punëtorë mm -hmm. në hekurudhë, mm -hmm. edhe ku 3.000, 2.000 punojnë, 3.000 jo. Mm -hmm. Në këto kushte, kështu si po bëhet hekurudha, si po ndërtohet, me këtë projekt që kemi në dorë, them që do ketë një numër të kufizuar punëtorësh. Mm -hmm. Si i shihni ju në afatgjatë këto projekte, sa do të kenë mundësi që të ndihmojnë jo vetëm për integrimin tonë në, në Bashkimin Europian, por gjithashtu edhe për të tërhequr akoma dhe më shumë turistë të huaj të cilët e kanë shumë të domosdoshme që infrastrukturën ta kenë lehtësisht të aksesueshme kudo? Po, e rëndësishme është që hekurudha pikësynimin e ka që ne të lidhim me rrjetin ndërkombëtar. Mm Nga njëra anë, nga njëra anë kemi Hanin e Hotit, mm -hmm. Domethënë segmenti që, që do ndërtohet nga, nga Vora në Han të Hotit, që lidhesh me Malin e Zi dhe del edhe në lindje e perëndim. Nga ana tjetër, është përfundu studimi i fizibilitetit të e, i segmentit tonë, që, që pjesa jonë ja 3 km është mm -hmm. në Qafë Thanë, mm -hmm. për t'u bashku me Strugën. Mm -hmm. Edhe them, domethënë, duke përfundu këto, themi që jemi shumë afër e, Domethënë linjës ndërkombëtare. Sakaq ndoshta është herët për të folur për pagesa edhe për bileta të cilat pa diskutim që të gjithë ata që na ndjekin dhe pyesin se si do të variojnë dhe cilat do të jenë tarifat, por kam përshtypjen që do të jenë sociale. Do të jenë më ekonomike se sa transporti rrugor. Patjetër, zbatohen politika sociale. Mhm. Po do jetë si puna avionit, për shembull, do vagon biznesi ti, shko, paguaj çikë më shumë atje. Mendoni se do t'i kemi këto standarde edhe në, po, në këto projekte? Patjetër, po, po. Si, do si janë të ndara në fakt, standardet nga njëra me tjetrën? Vagonat, mm -hmm. vagonat, ndahet vagoni. Vagoni, për shembull, ata që paguajnë për biznes, do, do jenë atje. Sigurisht që do ketë edhe lokal, restorant, po Në raport me vendet e tjera të Europës, ne, ne kemi segmente shumë shkurtra. Mm -hmm. Për shembull, deri në Gjakovë 104 km. Mm -hmm. Shkon për, për, për 3 orë deri në 5 orë kanë bërë projektin, mm -hmm. po mhm. akoma nuk është definu që do jetë 3 orë, do të bëhet për 3 orë, apo për 5. Cilat do të jenë distancat më të gjata dhe më të shkurtra që mund të përshkruajmë me, përshkruajmë me këto, me këto projekte? Me këtë projektin kjo, dhe Gjakovës është më e gjata, 104, mhm. që ka 43 ura, mhm. ka 320 metra tunele, i elektrifikuar, dhe do ecë me shpejtësi rreth 120 km në orë. Sakaq nga ana tjetër, vazhdimisht jo vetëm në kryeqytet, por edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, ankohemi për trafikun e rënduar dhe për transportin rrugor i cili pa diskutim që është jo vetëm i lodhshëm, por gjithashtu edhe i kushtueshëm, duke marrë në konsideratë jo vetëm çmimet e karburantit, por gjithashtu çmimet e parkimeve kudo nëpër Shqipëri. Si pritet që të japi frymëmarrje, le të themi, kjo infrastrukturë e re? Sigurisht që do të japi frymëmarrje transporti hekurudhor, se transport komod, transport, domethënë, i jashtëzakonshëm sot për sot në botë nuk ka transport më, më komod se sa transporti hekurudhor. Sa i përket transportit rrugor, janë, janë konferenca ndërkombëtare që bëhen, pothuajse një vit, shkak nuk bëhet vetëm ndotja e mjedisit, po të bëhet edhe, bëhen edhe aksidentet. Mm -hmm. Vdesin çdo vit një milion e gjysë njerëz. Është një shifër alarmuese, 1,5 milion njerëz vdesin nga aksidentet. Mhm. Edhe, edhe këtu, në Shqipëri, janë rritur aksidentet. Janë rritur si, si rezultat i përdorimit edhe, edhe të moshave të reja fare, po dhe të atij brezi person që janë përdorues droge. Mhm. Mendoni se jemi, le të themi, gati për ta përqafuar këtë mënyrë të re të infrastrukturës, apo do vazhdojmë të qëndrojmë besnik tek makinat për të, për të siguruar transportin nëpër Shqipëri? Të dyja bashkë. Ma, sigurisht që vetura ka vendin e vet, ndofta ato me naftë, benzinë do i lërë vendin e veturave elektrike, Domethënë se është, është një detyrë imediate për, për kushtet që jemi, po hekurudha nuk e zëvendëson, secili ka rolin e vet. Hekurudha më ka taku me, me, me ecë, pothuajse në gjithë Europën, është shumë komode, po ka aq më tepër kur janë edhe me, me vagona fjetje, domethënë, ka është një komoditet mm -hmm. jashtëzakonshëm. Sakaq, çfarë mund të bëjmë më mirë ose në mënyrë korrekte, jo vetëm për të përligjur të gjithë investimet që Shqipëria ka, ka thithur tani më për këto projekte të rëndësishme, por edhe për t'i zbatuar ato në kohë e për t'i bërë funksionale sa më herët? Ka, ka një ndryshim, sepse një pjesë nga fondet që jep BE-ja, ata jo vetëm që i kontrollojnë, po dhe i tenderojnë. Mm Kështu që, domethënë, jemi në kohë tashi, edhe për shkak të kësaj. Mm -hmm. Ai të para, se janë gati 200 e sa milionë janë grante, mm -hmm. që para të falura. Mm -hmm. E, ndofta do kemi edhe pjesë e tjera, se kur, kur vi puna ke mjetet lëvizëse, të cilat kushtojnë vagona, se s'i marrim dot në Francë, për shembull, mm -hmm. vagonat, se në Francë kushtojnë, do t'i marrim diku në Algjeri, Mhm. Për shembull, që unë kam parasysh sa kushton çmimi. Mhm. Po do i marrësh një vend, domethënë të botës dytë apo tretë, domethënë, mhm. që të bësh trenin këtu. Kështu që avash avash deri në 2030 ky është projekti i qeverisë. A do të mund të përfundojë në 2030? Unë them që puna e nisur është e mirë, domethënë edhe do vazhdojë në këtë ritëm. Faleminderit shumë për kohën tuaj dhe për të gjithë analizën. Faleminderit.